Vera, Marley dhe Mentori, të tre personazhe trëfejnë në vetë të parë, histori që të sjella me lirizëm, enden mes moralit dashurisë, tradhisë së ambicies për pushtet e para. Ngjarjet në romanin Midis Burrave me autor Zabra Hollin janë aktuale dhe zhvillohen në periferi të kryeqytetit ton. Ato prekin tematikat e larmishme dhe vijnë me një finale befasuese. Jo sa drejt që është motivi ose tema është nga realiteti sotëm. Disi dikur është një gjarë e jetuar, por pasaj me ka shtuar fantazia ime, ka plotësuar subjektin, cila shjeta jon, cila shjeta një femre, në parë në këndvështrimin psikologjik, edhe pse është një roman dashurie, duket edhe nga titulli si një romancë, fakt është një dramë e vërtet, një dramë e vërtet shpirtërore, shoqërore, sociale, atë që ngërthehet brenda faqeve të romanit. Natyrisht që çdo lexues bën leximin e vet, faqet e romanit dëgjoj pika që imagjinata e tij e ka të lehtë të përcjellë ose piktakime, sepse roman janë personazhe që ne kemi përditë parasysh, janë probleme sociale ose probleme erotike, etike, morale, marrëdhënie të jetës të, që kanë të bëjnë me ekonominë, që kanë të bëjnë me politikën, të gjitha të ndërthurura, të integruara brenda jetës dhe përsiatjeve të personazheve. Pas romanit Artistja e Kënas, autoria bestseller Alka Josha vjen në Shqip me historinë intriguese të fshetat e Xhajpurit që shtrihet në fund vitet 60, dritjet e biznesit të ndërtimit të lidhura me pallatin mbretëror e shtyn protagonistin Maliku pas kthimit në qytetin e fëmiris të dyshoj dhe të hetoj mëtej rreth fajtorve të vërtet që fshihen pas shembjes së lozhës së kinemas moderne natën e përurimit të saj, histori dashurie, miqësi të vërteta dhe në sfond kultura indiane që përplasen me pushtetin e paran që të pasurit përfitojnë nga pallati mbretëror. Të fshetat e Xhajpurit tashmë vijon me dy personazhet kryesor që janë Lakshmi dhe ndimësi i saj Maliku, i cili 12 vjet më vonë kthehet në vendlindjen e tij në qytetin Ros për të marrë pjesë në një projekt ndërtimi. Tashmë ai i paisur me pajën më të rëndësishme të jetës që është shkolla, por dhe eksperjenca jetësore që ai ka marrë në jetën e rrugës apo si ndihmës i Lakshmit. Tashmë i kthyer në qytetin Ros, ai shikon se paraja dhe pushteti dhe korrupsioni lëvizin në klasat e larta politike dhe shoqërore të Indis, ashtu sikurse 12 vjet më parë. Historia e dashurisë është paralelisht e ndërthurur me historinë plot intriga, të ndërtimit plot gabime të kinemas mbretërore të Xhajpurit. Ajo që të pëlqen në këtë dashuri është se është një dashuri shumë e thjeshtë, është një dashuri e lindur në kushte shumë të vështira, por që arrin të mbijetoj edhe sfidave më të vështira. Dhe aty pastaj del një histori intriguese ku ndërthuret dashuria prapë me korrupsionin, se si trafikohej në mënyrë shumë të çuditshme, ndoshta të pahasur në roman të tjerë, në brinjët e deleve, floriri në Indi në atyre viteve. Simon Gjoni, muzika dhe epoka, kompozitori dhe dirigjenti i njohur, vjen i rrëfyer në të gjitha dimensionet e tij në këtë 100 vjetor të lindjes, monografin që shpalos aspekte kyçe të krijimtarisë së tij muzikore dhe jetës personale, e shkruan i biri, Andisi, në librin e ilustruar me fotografi, sjell ndër të tjera dhe historinë e dashurisë mes prindërve artist, Hermira dhe Simon Gjonit. E kisha një peng që të shkruaj diçka se si e kisha njohur unë dhe vendosa që ta botoj këtë monografi pikërisht në 100 vjetorin e lindjes së babait tim. Qëllimi i shkrimit të librit nuk ishte që të shkruaja në ta lexonin vetëm profesionistët, se çfarë Simon Gjoni kishte bërë, kishte krijuar nga këngët, romancat, vallet simfonike, simfoni, domethënë i doja që çdo njeri ta lexonte dhe të kuptonte se çfarë bëri ky njeri në jetë, çfarë i dha Shqipërisë, çfarë i dha kulturës, çfarë arriti me atë që donte të shprehej. Dhe jam shumë i lumtur që arrita ta botoj dhe që do të mbetet një dokument për herë rreth jetës Simon Gjonit.